njërë pikë së pari jam Azmi Alushi, i lindur në këtë fshat Kalishtën e Bukur, autoktone edhe si familje në këtë fshatin Kalisht jemi familje me e vjetër edhe ma shumë banor në familjen tonë. Që ashtu popullate ka pasur Kalishta të butë të urt, që nuk ka pasur grinde ndërmi vete asë një farsoj. Që kam të dhëna dhe për babës tim edhe më përpara, të më thënë, pe në kote Osmanlive, thoshte se edhe kur bojshte një dasën nuk ishte shtëpi në Kalishtë të ndajet veçantë, të mos jetë eftuar në dasën pjesë marrës. Po sidomos edhe për vdekje, pa edhe për gëzime, të gjitha i kanë bërë bashkarisht. Edhe atje nuk ka pasur dallim si krishterë si musliman, po bashkë për të rojtur kishën, manastirin, të fshatit Kalisht, me ashtu i qojtur me emër Shëmëria e Vogël, festohet me 21 shtator, kur dikur nuk ka pasur mjetet teknike, si sot kemi vetura dhe motorcikla dhe traktore dhe kamiona, atere kretë rrethina mblidheshte pe anemban strugës, pa edhe rrethine orit, pa e pe resnje, pe manastiri vi njëz të festojnë atë ditë krishtere. Mirë po ato të besushmet më të fort, udhëjësia e kishën e kishën e shqiptarë dhe fshatit Kalisht, se vinë me kafsh, me gomar, me kuaj, me mushka, i bindojnë peshqish, për shembull krishterit i bindojnë kishës për atë ditë feste, edhe kretë ato kafshet dhe mos bëdojnë një zullum, mos bëdojnë mos marveshe, do i shamato një rafje se nuk ka pasur polici aqë, do me thënë sa e dash nevoj, po angazhon të kisha shqiptare të mbajnë qëtsinë që mos bëhet do një damë, do i vjedhje, do i djegje, do i vrasje, do i nga tres. Do me thënë shqiptare dhe fshatit Kalisht e kanë rojtur qëtsinë. Deri sa në kote lashtë edhe më përpara, po edhe në kote Turqies, ka pasur kaçak, ka pasur ajdut, nuk ka lejuar fshatare dhe ka rojtur të mos vidhet manastiri. Pse është logaritur për shembull që ka qenun e para ardhve kombëtarë tonët, ajo është kishë shqiptare, kur dikur nga 1958 ka ardhë delegacion Pisa Grepi për të parë kishën, a është ortodokse apo është katolike. Edhe e zbuluan, edhe e vërtetuan, i ndëgjuam neve si të rinj, kishte edhe burrat të vjetër, kishte do mjeshtër që e ndërtonin kishën, bonte kisha një ndërtes, ata thanë se kjo është kishën që ka qenë dër patriarkën e Elbasanit. Po të njëjtën e kam ndjerë edhe pe doktorit të ndjerë, doktor Ali Vishkos, edhe ajo ka deklaruar se ka qenë ndër patriarkën e Elbasanit, ky manastir i Këtushëm. Kalishta, Radojda, Ladorishta, Frëngova, Rëmëzi, që quhet Mali Vllaj, që pakica e din, Rëmëz, edhe Lindi, që neve kemi pasur nga Lindi mbi se 2-13 gratë të martuara këtu në këfshat. Po jo vetëm neve, mendoj shqiptarët musliman, po edhe shqiptarët ortodoks kam pasur të martura këtu në Kalisht. Nga fshati Lind. Që Lindi në kohë të Kralevinës edhe mbretëria e Zogut ka qenë zonë neutrale, i si ka përkatur as Shqipëris,
askra levinës Jugoslave. Zonë Lindi, fshati Lind ka qenë unë zonë neutrale. Asi i kralevinës, asi mbretërisë. Ka qenë i lirë. Balë për balë, ato është di me linjen janë balë për balë. Këto kanë marrë në kohën e hershme, kanë marrë, kanë shkëbyrë, kanë qenë një për dhe tajot e njëri tjetërit. Dhe tani përsëri pra është hapur rruga, shkojnë vinë dhe i njoftuan të afërmit e tyre që i kanë atje. Fshati Radojt ka qenë më 21-shin e shtapu shkolla Shqipe e ka hapur Murat Labunishti në Radojt edhe në Labunisht më 21-shin mbajti shkolla dhe më 2 vjet 21-shin edhe 22-shin pas 22-shin filloj lukta më 23-shin edhe u mbyllaj. Po më vjen shumë keq, ma s'ka në shboj. Po më vjen keq që që humbim neve. Umë shkolla fjesht. Me tre dzanës, klasë e parë me tre dzanës është. Klasë e dytë e treta kanë nga 10 dzanës. Edhe humbi është për neve. Në motë paljatë dhe kete e tre. Jështë dukur se gjithë shokët kanë talu jashtë. Jashtë del njeri për shemë 5 vjet ose 10 vjet. Po njeri, ja ju po, nuk bëhet njeri, edhe 100 vjet të rrjet nuk bëhet njeri. A i ki me donë për vend lindjen, a i ki s'me donë, po rrjan dhe. Unë isha në gurbet, punova në Gjermani kam qenë 69, dhe me 75 punova unë, që mora, thash unë nuk rrjet, thash unë. E lash, atje mirja 1.000 euro, 1.200, këtu mirja 2.000 euro. 2.000 marka, deta se gabova. Edhe, deta në shpi. Këshim tokën datë kohë, punojim tokën. Mirim fasullë, misër, grurë bojim. Edhe mbajim shtëpit. Ta shim punojnë atë shokët për buke e për ujë. Për buke, për huje dhe këtu të punojsh. Kam një dhënë të rrët. Aje shiti këtu edhe shpit, edhe arën. Ka 50 vjetë që ka shkuja, atje motra i me vdikë në Amerikë. Qa fitoje? Venditjen e la. Asë të e basë të mështë. Fitoj dolarin, po humbi arën. Po humbi arën, se. Liret vendion, sidomos në kalisht. Vend botëror është. Likeni aty, arat aty, mali aty, nga të këthesh plotisht. E të shkojtë të rrishti në Amerikë, ose në Evropë, ose ku të qoftë. Të ta lesh vend lidjen. Ajo shumë keqë, aji ki shmendonë, po. Kalishta, jo se jemi neve banorët e Kalishtës, edhe duhet t'i themi ato fjale që nuk i takojnë. Po i themi ato fjale që kanë qënë edhe i kemi përjetuar neve e u themi se ka do voreze në formët të vorezeve t'i lirve. Bile ka pasur një gurë atje që ka qenun edhe i gjarë për i vizatuar, mirë po tash nuk e egziston. E ka marrë dikujt, ndoshta e ka shitur edhe e ka qurë me dhe një muze, atës unë e vërtetojmë qëfarë. Që i kemi në
skuadrë të vorezeve tonë. Do më thënë dikur që nuk kanë qenë në besimin musliman, së nesu ne vërtetojmë atë punë, po ajo është me mira vjetë. Thotën, Ilirët e kam pas simbol gjarëprin, a kurse kanë ardhur në besim islam më vonë, mirë pas simbolin të traditës Ilire e kanë mbajtur përsëri edhe në varrim. Po fakti vëllai është në Amerikë, se ka 3 vjet ka ardhur, kur ishte këtu. Edhe aty ke temeli gjetë një gurë këto, ai këlloi atyre, që vinte për Amerikë atyre. Edhe asaj bërë një fotografi asaj. Edhe e qoj në institutin e New Yorkut ke kishe Nolit, e pa Nolit është instituti math aty. E atyre ka zbulur atyre që është kishi lire, shkronja ti lire. Ka i guri, ke temeli gjetë. Këtë dhe edhe si thosht edhe vavejmi, që këto kishat jenë për tonave, jenë tonat këto kishat. Të shqiptarëve, të shqiptarët kanë punuar atë, kanë bërë gjitha punën që shqiptarët i kanë bërë. I shërbej i kishës, një gjitha shqia, të ashtë i vdikja, a gjatë i. Kishë gjithë shqiptarët e kanë bërë. Kishë shqiptarët e kishë kalishtit, të cëtë o kishë kalishtit. Po, po. Shërbej i gjitha shqia, a frishtë, të ashtë i vdikja, a i shërbej të në kishë. E për para, dy pas mirë, si të thëmë, i shërbej i mishës, e kisha jo kështë. Edhe gjysë për e pushës, gati e ka kisha pushën e kalishtit. Pra staj, fshati jonë kalishti që e shohim këtë reliefin këtu, është një fshat me disa shekuj i vjetër, dhe ka një tradicion shumë të mirë, tradicion të turistëve, tradicion të fshatit, tradicion të tokës që punojmë, jetojmë me liqenin me turistët. Veçan të kalishtit, e kalishtit të është që neve kemi këtë relief këtu kaq shumë të mirë, e kemi liqenin kaq shumë të bukur, e kemi këtë natyrën, e kemi atë krastën që zbukuron fshatin tonë. Këtu kjo buza e liqenit ku ndodhemi neve sot. Këtu ka pas 150-200 buollica dhe buaj që hynin në liqen edhe rrinin aty ftofeshin në kohën e verës. Që ja ku erdhën këta zotrit, si zotri Amzaj, si Qaniu, neve edhe si fëmi, atyre në atë kohë, dikur ja vinim njëri tjetrit, a ju ulesht e në uj, ja vinim këmë në supë, që ti idhemi të bëjmë larje në liqen. Të më sifëm i dheje. Po qka bojnjim? Kishte e buëll pe një ton peshtë të gjallë, neve e mirim tuke fërkuar buëllin, hypim nga bishti edhe për e kokë të buëllit, bojnjim larje, idheshim në liqen. Ky liqen ka qenë pe këtu, edhe deri në qoshtë të fshatit, ku i thomi neve Dajlan vendit atje, kjo ka qenë në buza e liqenit, kret me bollica si pokat kur ishe vën dikundin në përkajane. Edhe ka pasur bolluk, edhe mal ka pas, edhe fush ka pas. Edhe fusha ka qenë pjellore dhe është pjellore, se thue se si përfaqe e fushës të fshatit kalisht, është dikundi mbi 8% me uj. Edhe ka qenë pjellore, edhe i pari për në rrethinën e strugës, i pari fshat ka qenë që ka prodhuar specën, domaten, groshen, pjeprat, kaunët, edhe bostanin. Mos flasim për groshen edhe për tjera sende. Kur dikur vetëm qytetarët e strugës prodhojnë, a fshatarët vetëm blinjën. Do me dhenë këtu nuk ka pasur shtëpi që ka qenë nevojtar të blejnë për dikujt. Bostan, ose kaun, ose domate, ose speca. Si cili bonte nga një kopshëm
po në mos përtëshitur për vendet e vetë. A shumica e transportojin me kuaj, me kosha, në përfshata Labunishte, Struge, Ore, Vreshte ka pasur rush. Rush kanë quen, baba im më ka dhenë, kanë quen edhe në manastir me kosha me kuaj. Përtëshitur rush, do më thënë. Pemë ka pasur, këtu ka pasur pemë, ja bashkë të kjo, ku jemi para s'ka shtëpis të stërgjyshit të remziut. I ndjeri Gjamiti, a ishte qorë, nuk shifte me sytë. Ka pasur kumbla dhe dardha, më të mina që si ka pasur asë në orë, asë në strupë. Kjo ka qenë e vërtet, oh. Që neve si fëmi kemi ngranë. Edhe ka qenë këngëtar. Po, pa? Ka qenë këngëtar me qëtëri. Po, po, po. Amiti. Dy vëlezë ishin ato. Amiti me Latot. Latipi. Edhe i thosht ai, Latifi i thosht, dhe qërë. Ai pe, kur po ishin dasmët. Se s'kisat e shë televizore dhe edhe radion. Po me goj këndojin në për dasma. Bojin aren me qëtëlia, me dajire. Edhe i thosht ai, pe natë, pe në qosh. Njëri me në qosh, rritë, njëri me në qosh. Dhe a është të ty, kush këtë të më mirë, di? Edhe dikur që ka luftuar me krala edhe me kapedana, tha, kemi pas Sali Shabani që ka vrar Spiro kapedanin. Do me thënë, gjithë një kemi pas Sali që ka vrar kapedana të armikut. Edhe këtu i këndojsh të kënga Sali Shabanit. Kush është shqiptar që e fal Bajramin, na i lavdëron Sali Shabanin. Ky Salia një djalë i ri, kishë manzër edhe kishë alti. Kishë manzërin të bab dovletit, do me të sultanit. Kishë fyshek të mimleqetit të populatës, se su këtë lënun krali fyshek edhe armë. Edhe ndërka bashkë sot prit ka zënë, po na vje Spiro kapetan. Ka dalë Spiro kapetan, sot një dy fjallë ka me t'i thanë. Amban mendë të shkan ka bashkë kur ke konë, i ke presë të shqiptarës i kur ka sapë. Derin bryllë i ke pas duhet me gjakë. A i thot për Velikdanin unë nuk kam qënë. Rizo të orti shka mos më remua, se unë aty kam qëllu me tishet grave kam shpëtu. Thot po këtë mandër ka me ta rotlu edhe aty e ka vra Spiro kapitanin në rrugë. Tu shku pe mushtishtit të Suarekës për në Prizren ta marre gradat major t'i ape bani i Prizrenit. Kjo është pjesa e kishës këtu dhe manastiri që ka mbetur vetëm një pjesë si duket atje mund ta incizoni vetëm ajo pjesa e lartë atje me tulla vetëm ajo ka mbetur pjesa më e paprekur e manastirit të vjetër. Të tjerët janë gjithë ndërtime të reja dhe vetëm ajo ka mbetur pjesa më e paprekur e manastirit të vjetër. Të tjerët janë gjithë ndërtime të reja dhe datohet që nga shekulli 14, dhe të 700 vjetë dikun 10 vjetër. Dhe ekziston edhe një fotografi shumë e vjetër e viteve dikun 1863 apo 64 e kësaj pjesë, bashkë në këtë pjesë ku jemi neve tash këtu, është bërë një fotografi e pjesës ku ka qenë kisha e vjetër këtu e ndërtuar me drurra, me dhe periudës otomane, ajo fotografi me siguri duhet të datohet. Kështu që tashi shqiptarët nuk kanë asnjë akses te kjo kishë, asnjë bile edhe dyrë në byllën kur bëhet ora 7 apo 8,
jemi gati të izoluar me pjesën kishës ose të manastirit si që është. Aty më poshtë kemi hoteli Zgrevin, që ka qënë një ndër hotelet më luksoze në periudën e Jugoslavis. Ky faktikisht qeveria ose pushteti ja fali kishës. Pronë shoqërore që kanë qënë të gjithë hotelet këtu, ja fali kishës, kisha e dha me qira, edhe pastaj si që dini në përlajmë, si që ndoqen ato u morën kredira për atë hotelin për të renovur, për të ashtu u vodhën edhe kredirat, u vodhën edhe hoteli komplet, edhe kam betë si shkretetiri, ashtu zdi, asë që të ndodhe me atë si objekt më. Që i bjen... A mi është prajnë ajo në Iskajnë? Êshtë ajo ati o të Iskajnë? Në afroni në atë. Dhe... Si të shohim që është i shkatërruar, dhe shpresojmë që qeveria të marre masa dhe të regulohet e si që ka qënë, se është një pronë e popullit, të cilët e presin që të regulohet sa më shpet të na vinë turista, të kemi edhe neve një dobi nga ajo, se ku vinë turista aty të vinë edhe ke neve. Të gjallërohet kë vend. Dhe kam bërë pronë shtetërore, të kretë këtë qka duket këtu kjo krastë, e kam bërë pronë shtetërore. Kurse kjo për pare e ka takuar fshatit, se është e fshatit ajo, fshati është aty. Se ma përpara nuk kemi pasur mundësia, edhe kemi pasur pak të ndaluar, se kanë nyrë vetëm peshkatarët, po jo si fshatarë nuk kishim të drejtë, ose ato që kanë pasur licenca për të hyrë në ujë, për të kaluar dhe për t'i borë ato që ka kishin në plan të tyre. Nuk i lejohet që këtu të investohet edhe të silen investitor të ujë, të investojnë, se këtu me këtë pasuri që ka Kalishti, se ka asë një fshat në Maqedoni, jo, vetëm fshat pa asë qytet në Maqedoni nuk e ka këtë pasuri. Dhe të fush, mal, krast, liqen, breg liqeni, ke plazhe që janë të paprekura dhe nuk investohet për të mirëmbajtur këto, për të pasur një pasërti, dhe thotë ndotja është shumë e madhe e ujtit, nuk e dim nga vjen ajo, po me siguri ndotet pa kujdesisht, apo nuk e di çfarë ndodhen këtu. Peshku është shumë i trembur, shumë i larguar nga ato ndotje të liqenit, edhe kështu që turistët vinë për ta shijuar aty, vinë për ta shijuar atë natyrë, atë peshkun për ta parë aty breg liqenit, aty peshku s'është më. Edhe kështu që është problem pak me këto investimet që këtu nuk merret asnjë mas. Boja se lepti su mi së bravo. Qëpar di bërë? Duhet një të këta së bravo. Kjo dë shërbe, ose një degë me dreses të isa beot të shkupit, ose mundet të bëhet një ambulante, ose mundet të bëhet diçka shkollë shkencëtare, është populli ka ndërtuar me kontributin e vetë kjo popullat, edhe kjo popullat ka të drejtë ta shfrytëzojë për çfarë do. Po unë jam 57, jam Zvicër. Tash këto 10 vjet jam si pensionier, si invalid, nuk punoj tash. A ka 33 vjet në Zvicër. Prej këtu, deri në korap, edhe deri në Poradec e ka liqenin në si përfaqe të hapur. Që, do me thënë, kanë qenë unë njërës tonë në Poradec, edhe sot e kemi parë minaren në Gjamis Lulishte, ku jemi sot këtu në këtë
shtëpinë e Zotit, e kemi parë thot pe atje, pe por atje që kemi parë minaren në Strug. Që Zoti shpërblefte, neve arrim mendimet të popullatës, kush si pati mundësi të ndihmojë, e bën gjysmën e kësaj minare. Kurse gjysmën të kësaj minare e ka ndërduar Haxhi Dajlan Çollaku pe fshati Ladorisht, me djemë të ti ka në Zvicër në punë atje, janë duke punuar, Maksuti Ilirje dhe Lulzimi, po gjithashtu gjysmën e kësaj e mori me mjetet e veta gjysmën e kësaj minare, 30 metrë e ka ndërtuar aju. Oh.